pa ke një ndryshim të lukut? Po, sepse mendoj që erdhi koha të dëgjoj fjalët e mame që më tha, ok, boll, tani duhet gjesh dhe imbur, të sistemohesh edhe ti, edhe kështu që mendova, mos ndoshta ka të bëj luku, sepse deri diku çunat le të themi që i trëm një çik ajo ekstravaganca për këto vajza që nuk duan t'ia dinë se çfarë mendojnë të tjerët, dhe thash, ok, po bëhem njerëz si gocë për shtëpi, me idenë që kanë çunat për gocë për shtëpi. Sepse të veshësh një fund të shkurtër apo të kesh gjithmonë dekolten jashtë nuk të bën as më pak dhe as më shumë shtëpiake se nëna tona apo të gjithë vajzat që rrinë në shtëpi.